Përshëndetje, mirë se erdhe në një video tjetër. Shpresoj të kesh kaluar një fundjavë sa më të bukur dhe sa më të mbar. Në videon e sotme, dua t'ju shpjegoj se si mundet të blesh kriptomonedën HEX vetëm nga telefoni. Shumë pyetje nga ju më janë bërë se çfarë platforme ju sugjeroj dhe në fakt ka shumë mënyra se si mund të blesh HEX, por mënyrën që do ju tregoj tani me Stake app është shumë e thjeshtë. E vetmja gjë që ju duhet është një telefon dhe një credit card. Përgjithsisht, njerëzit kanë frikë të marrin hapin e parë për të blerë një kriptomonedë ose për të hapur një akaunt të ri, se një klik të bësh gabim dhe mundet të humbasësh të gjitha lekët. Kështu që shpresoj t'ja u bëj sa më të thjeshtë dhe t'ja u heq sadopak frikën. Nëse doni të dini mënyra të tjera, mos harroni të shikoni videon këtu poshtë se si mund të shkarkosh MetaMask. Gjëja e parë që ju duhet është të merrni një telefon. Ky aplikacioni mundet të përdoret në iPhone ose në Android. Do hapni browser dhe unë do përdor Safari dhe do shkruani Stake app. Pasi të keni hapur Stake app, do ju dali një ekran i bardhë dhe në fund të faqes, siç e shikon, thot Open. Kur ti e bën Open, atëherë kjo do të çojë direkt në Apple Store për ta shkarkuar nga Apple Store. Bëhet download. Prit pak derisa të shkarkohet. Dhe tani që është shkarkuar, do e hapim. Nëse doni t'i bëni notifications on, mundet t'i bëni, unë do i bëj allow. Në këtë faqe është një referral program, kjo është nëse keni shok ose shoqe dhe mundet t'ju jepni këtë linkun, thjesht si referral. Tani që ke hapur aplikacionin, do bësh sign in, mundet të bësh sign in me Apple ose me Google account. Unë sot po përdor Google account. Pra duhet të kesh një Gmail dhe pasi të kesh mbaruar të gjitha, do të shkosh në hapi 2. Tani po blem një smart wallet. Kjo smart wallet është e domosdoshme për të mbajtur të gjitha coinet e tua në blockchain. Pasi të kesh bërë smart wallet, atëherë do shikosh 24 fjalë që këto fjalët janë sekrete vetëm të tuat. Këto fjalë nuk duhet t'i ndash me asnjë person dhe quhet seed phrase. Nëse një person ty të kërkon këto fjalë, atëherë është një hacker dhe thjesht do që të marrë coinet e tua. Pra, asnjë personi mos ja tregoni këto fjalët. Pasi ti keni shkruar në një flet, bëni confirm. Në stepi tjetër është që ju duhet të shkruani të gjitha fjalët, të konfirmoni njëra nga 24 me radhë dhe t'i shkruash një nga një. Pasi të kesh bërë këtë gjë, do bësh slide to confirm. Prit pak. Perfect. Tani që keni bërë fjalët dhe keni vendosur, do blem wallet që është $9.99 për të pasur këtë wallet active. Kjo fee mund të paguash me Apple ose mund të paguash me Google Play Store. Unë si që shikoni, për veten time po e ble me Apple. Ver passwordin e të gjitha. Congratulations, ti tani sapo ke bler një wallet ku mund të mbash të gjitha kriptomoneda. Ktu po thotë që për 2 orë bëhet aktive, por në përgjithësi pas 20-30 minutash aprovohet. Ok, pra mua më erdhi një notifikim që walleti im është gati dhe tani duhet të ndjekim hapin e tretë për të bler kriptomoneda. Mund të blem USDC, Ethereum ose mundi të dërgojmë nga një exchange tjetër në Stake app. Unë sot do ble vetëm direkt me një credit card. Klikon në fund, mund ta shikosh me Ramp ose me Transank, unë do vazhdoj me Ramp. Në rreshtin e parë do vendos se sa lek duhet të blesh, unë do i ble USDC, jo Ethereum, pra si që shikon $500 më jep $461 USDC dhe pastaj do klikoj proceed. Njerëzit përdorin dhe mënyra të tjera, si për shembull Coinbase Exchange. Nëse ju keni një Coinbase, mund të blesh Ethereum ose USDC dhe mund të t'i dërgosh në Stake app. Kjo gjë bëhet duke klikuar në këtë bluçkën këtu, ku thot djathtas në fund të faqes dhe mund ta shikosh adresa jote fillon me 0.x. Pra do i bësh kësaj adresës copy, siç e shikon është bërë copy dhe do e fusësh në Coinbase për të dërguar të gjitha asetet e tua në një wallet. Mund të përdorësh Stake app ose MetaMask, varet çfarë wallet të duash. Tani që kemi bler Ethereum ose USDC nga Stake app ose nga një exchange tjetër, do i ndryshojmë për HEX. E para thot që kemi Ethereum dhe ne do fusim një Ethereum dhe kjo na jep
po thuajse 25.000 hex. Në rreshtin e tretë është se me çfarë do i paguash fees. Unë këtu do i paguaj me Ethereum sepse ato kam, por mund t'i paguash me HEX ose me USDC. Pasi të keni konfirmuar çfarë do llogjaje, baje review dhe slide to confirm. Congratulations, sapo ke bler HEX. Tani me këtë aplikacion mund të bëjmë stakes në qoftë se keni interes. Stake nuk është e detyrueshme për njerëzit, por të shumtit e njerëzve e bëjnë stake për të siguruar interes në lekun e tyre. Është e njëjta strategji që përdorin dhe bankat. Për të bler këta, duhet të klikojmë në stake, ngjitur atje ku thoshte swaps. Pasi të kemi klikuar këtë gjë, do zgjedhim se sa HEX do i mbyllim, pra unë do zgjedh 20.000 HEX që do i mbyll për 1.000 ditë. Dhe pasi të keni futur se sa HEX dhe sa ditë, atëherë kliko review to confirm. Edhe njëherë mund t'i paguash fit me HEX, Ethereum ose USDC. Congratulations njerëz, sapo keni bler HEX dhe tani mundet të rini të qetë. Për pak kohë dhe juve do merrni fitimet tuaja, bëuni realist me kohën dhe me shumën që keni futur, në qoftë se doni të bëni 100 HEX ose 1000 HEX në një kohë 1 muaj ose 2 muaj, atëherë nuk do jeni të suksesshëm. Të investosh në kripto, do më thënë të investosh në të ardhmen tënde për të paguar të ardhmen. Dhe nuk ka fitime të shkurtra për 1 ditë ose për 2 ditë. Kjo gjë mund të bëhet vetëm duke luajtur bijos. Në qoftë se keni ndonjë pyetje tjetër, mundet të më shkruani në çfarëdo lloj social media, në Instagram, Facebook, Twitter, YouTube, me emrin Jori Visposht Hex. Mos harroni të bëni like kësaj videoje, shpërndajeni me të gjithë personat që janë gati për të luajtur në cryptocurrency. Ne bashkë do shihemi në videon tjetër. Deri atëherë, mirupafshim. Mua.